këtë marrëdhënien tuaj, se Laura po thoshte që s'ka qenë gjithmonë kështu. Ndoshta që kur keni qenë të vogla, ju keni diferencë të madhe në, domethënë në vite apo jeni afër? 5 vjeç. 5 vjeç. Okej, po. Nuk kuptoj. Dyshojnë edhe për binjake. Po pra, kanë dyshuar edhe për binjake? Ju kanë gatuar. Po, gjithmonë na e thon. Jam në dimë se unë nuk e them dot kush është më e madhja. Nuk e them dot. S'ka probleme, jo na këtë gjë e vuaj për ditë, nuk prish punë, gati. E vuan ti, domethënë që ka jo. Faleminderit. Jam mësuar. Që ndryshon se sipas etapave të jetës, ka pasur një periudhë që unë e mbaj mend pavarësisht nga ato që Fladi thotë, që Fladi ka qenë kaq e dedikuar pas meje, ka qenë mbështetja më e madhe për artin. Domethënë në një moment të jetës kur ti je adoleshente dhe nuk i ke shumë të qarta akoma rrugën tënde, unë e dija që doja të merresha me art, se kam ditur që shumë e vogël. Po dua të them, përplasesh me shumë pengesa, me prindrit njëkohësisht që të thon ti mund të bësh edhe zgjedhje të tjera në jetë sepse ke investuar për shkollën, je lodhur e merat. Dhe e vetmja unë kujtoj shumë e mirë në mësime. E kujtoj gjithmonë Fladin që ka qenë mbështetje kryesore imja për të mos u ndalur asnjëherë për të vazhduar. Mirë, tani ne nuk duam këtë pjesën e mbështetjes, ne duam atë pjesën e grindjeve kur ishit të vogla. Kush grindej më shumë, kush zihej më shumë? Kush ishte ajo se besoni po? Ti jep rrobat. Ah, po ka pasur një gjë, çu dalin. Ah, çu dalin këto gjëra. Mirë, këto rroba po. Dhe këtu hym prapë te pjesa e indiferentizmit të Fladit, sepse unë i bëja gati për shembull si qefli e madhe këtyre kombinimeve që në mbrëmje. Dhe të nesër më në mëngjes e shikoja që nuk ishin aty, ishin veshur. Rrobat e bëra gati të pastra. Ishte bërë për vete ti gati. Isha bërë për vete. I merr të flat, i merr të flat. Se në flat nisi përpara meje për spital, ku bënte praktikën edhe punën. Dhe kështu që u ngelej motra. Për shkakun kjo ka qenë një nga gjërat që më ngrinte më shumë nervat, po më kalonte shpejt.